Simon Boboyevich Narat është i njohër në vendlindjen e ti, kryesisht si regjisor i filmave të animuar të shkurt eksperimental, që prekin temat të ndryshme historike. Tani, sërisht, po kthehet në kohë, më saksisht në vitin 36 para erës sonë, me filmin e ti të fundit, Illyricum. Filmi trajton temën e një libuni, i cili së bashku me disa romak balafaqohen me fiset ilire. Narat e shef filmin si një eksperiencë që nuk do ta haroj kur. Absolutely beautiful. Thank you. Really, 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 really. No, no, no. Me të vërtet, ishte absolutisht e bukur. Sa herë që pyet një grup filmik, ata të gjithë thonë se ishte e bukur. Por me të vërtet ishte. Unë kam shumë besim të kata dhe ata të kun. Dhe kjo duket në ekran. Ishte eksperiencë e paharrueshme. Për të qenë sinqert, nuk më duaj të bëja shumë, sepse ata janë shumë të mirë, shumë profesionist. Ky film është bashkëprodhim mes Kroacisë, Slovenisë, Italisë, Bosnjës e Hercegovinës dhe Kosovës. Producenti dhe njëkohësisht njëri nga aktorët, Fatmir Spahiu, e quan të arritur personale angazhimin e dhjetra aktorëve kosovarë në këtë film. E quaj një të arritur personale pjesëmarrjen e 13 aktorëve kosovarë në këtë film. Sepse mendoj që ekziston një talent, një vulkan prej talenti, sidomos tek aktorët në këtë film. Ky projekt nuk tërhoqi vetëm vëmendjen e yjeve shqiptare. Zjena Glamoçavin u bë pjesë e projektit si kostumografe, duke vendosur Illyricum kra për kra me projektet e saj paraprake si Star Wars dhe Game of Thrones. E aktori, duke Gjim Podrimaj, kujtoj eksperiencen e ti duke punuar me profesionist si Glamoçavin. Profesionizmi i tyre ta bën shumë letë që ti mu adoptu me gjdo fush dhe me thonë kinematografi. Njëri nga aktorët, Ylber Bardhi, tha se lingvistët ndihmuan shumë në përfytyrimin e këtyre roleve. Prej momenti që kemi marrë tekstin, do më thoni kemi marrë diku një vjetë para se me fillu gjërimet, edhe normalisht që ka pas edhe profesor të gjuhës latine dhe profesor të gjuhës ilirishte, që kemi qenë gjithë kohën në kontakt me ta. Ndërsa njëri nga aktorët kroatë, pati një penges më të madhe se gjuha e filmit. No, for example, it was... Për shembull, ishte e vështirë të punoj me kuaj, sepse ata nuk ishin kuaj të stërvitur për film, por nga një ferm. Filmi nuk ka për qëllim shpikjen e një ngjarje, por rindërtimin që zbien tash me një huri shkencore që dihen deri më tani. Illyricum pati premierën në Kosovë të premten e 28 tetorit.